Titull kryesor të gazetave e premte 23 tetor 2015, Gazeta Panorama. Udhëzimi mas, mësuesit 30 pyetjet e testit për vendin e punës. Bashkë me mësuesit në testimet e drejtorëve të shkollave, 4 tema dhe pyetjet me alternativa për provimin që zgjat 1 orë. Batutat e Ramës me Palokën për bastet dhe drogën. Patozi PD të mos pres TV Rralla, zbardhet debati i kryeministrit me deputetët e PD-s në kuvent. Paloka, Rama merr kokainë. Blitzkrieg ndaj biznesit, shkollat vend për dia apo videolajm. Masat janë të mira ndërsa lekësit jetike. Raporti bankat 400 milion euro kredi jashtë Shqipëris, gjyshi i shefit të kabinetit të Bushatit, funksionari e Enverit. Shtypi grek zbardh biografinë e Piro Vengut të reagon Bushati. Përgjimi Rama, nishani flet si opozitar në arrest shpiak. Të pasiguruarit vizita falas të mjeku i familjes. Basha në Madrid, shteti i kapur nga bandat bëhet në asistoj. Gazeta Shekulli, Rama ja bisedat me Metën, kryeministri deklaron se gjatë takimeve kreu i kuvendit nuk ka kërkuar ndryshimet ministrave. Shefi i qeverisë mohon ekzistencën e problemeve brenda koalicionit. Intervista Hashim Thaçi, sulmet në kuvend janë si veprimet e milicisë serbe. Debati dhe replikat e plota mes deputetëve në kuvend. Babaja rron çifte në tavolinë 4 vjeçari vret motrën 1 vjeç. Legalizojeni kanabisin, jo pse e thot Koça Kokdhima. Durrës nuk pranoi të prostituonte pronari Rre Banakjerën. Arsim udhëzimi për testimin profesional ja pyetjet për mësuesit. Skënder Gjinushi, dekriminalizimi të nisë nga hajdutët dhe autorët e 21 janarit. Shkodër, energia, 1500 familje dhe bizneset që ndryshojnë kontratat, suplement shëndeti, mbi pesha dhe sëmundjet e lidhura me të, ethet, shkak për dëmtim të trurit dhe infertilizim, rrethprerja të mirat që sjell tek meshkujt. Gazeta Shqiptare flet presidenti e vërteta e përgjimit tim, intervista, kreu i shtetit pse nuk denoncoj, mos besim tek drejtësia. Bujar Nishani, kthimi i Spiro Koçit pa dekret. Bushati bërë një veprim anarkist. Reforma në drejtësi pa ekspertizë profesionale dhe pa gjithë përfshirje. Letra për bunkerin tek ministrit pres përgjigje nga kryebashkiaku Veliaj. Aleksandër Meksi po tjetërsohet autenticiteti trashëgimisë, restaurime kreative, ide që nxiten për përfitime. Edi Rama do të largohen para se shqiptarët mërziten nga unë. Vullnetarizëm për punë të mira. Pronarët në fier, lista emërore dhe problemet me dokumentet. Fanariti merr honoris causa në Universitetin e Perugjas. Ministria e Arsimit publikon udhëzimin për testimin e mësuesve, do të ketë 30 pyetje. Roli i auditimit në sektorin publik, OKB dhe Revolucioni Ungarezi 1956-ës. Gazeta Dita, Dita Investigim, kush e vrau tecin, vepra 110 milion euro në koma, kush po vazhdon të agrabis, historia e investimit gigant në Vlorë, nga i cili vetëm po humbasim, cila është kompania italiane që ende nuk e ka dorëzuar, si po tenton të marrë sërish, para nga shteti shqiptar dhe pse është në gjyqi dhe një analizë mbi vendimet politike që shënuan fatin e cez. 1 milion euro të bashës dhe disa pyetje mbi paratë dhe karakterin. Derada, djali i drojtur që u bë kolos, por ne që mbetëm te bishti i urës. Specializimet në mjekësi, detajet e testit dhe kuotat. Enigma e tenderit 86 milion dollar të hemodializës, investigimi, koncesionin 10 vjeçare merr, pronarja e një kafeneje në Berat, kush fshihet pas saj. Makina Jaguar për ministrat reagon qeveria, 50.000 euro copa. Gazeta Tema, deputetët socialistë të vendosur Kongresi i PS-s do të zhvillohet pavarësisht përplasjes me Kokdhimën. Batutat Rama Palokës, ti flet këtu për një tas supë lum madh, ik vër ndonjë X2. Debatet Gramoz Ruçi Ristanit, qeni i rrahur që kulisht nuk bëhet qen stani, të kanë rrahur si kulisht. Origjina e brylit të Tiranës nga Dibrani Hasan tek pallati i Koçizodës. Editorial nga Merobaze, përse nuk merret seriozisht përgjimi i presidentit. Lorenz Vangjeli, presidenti i përgjuar, Eduard Zaloshnja nuk u paksua evazioni apo u ngadalësua rritja ekonomike. Faturimet a forfe prangosin dhe lënë në terë shqiptarët e varfër. Antena brenda familjes, deputeti 3K i shkruan Lubonjës Mosik. Qeveria tender për makina luksi. Shqiptarja.com, intervista ekskluzive, Nano nuk tha të vërtetën për kthimin e Ramës nga Franca. Piktori Bujar Luca, i cili emigroi me Ramën në Francë në vitin 1990, flet për jetën në Paris dhe vendimin e kryeministrit Rama për të kthyer në Shqipëri. Nuk bëi fjalë se ishte i varfër. Kolaudim nga e para për ndryshimin e timonit. Votimi në parlament, kuvendi dorëzon froku në kushtetuese, PD ndron mendje. Angela Peristeri ju tregoi për mashkullin e zemrës time, skandali në Minier, minator të punësuar deri në 60 vjeç. Mësuesit do të nënshtrohen testit me 30 pyetje. Mjekëve do të matet puna dhe performanca. KLSH kërkon kuvendit të verifikojë shkeljet e gjiknurit për CEZ. Gazeta Shqip, tatime 350 informator për biznesin, raportimet për kasat fiskale dhe kuponin tatimor, si do të funksionojë skema. Zbulojnë detajet të tjera për spionët, fondin ngurcuar për blerjet e tyre dhe kushte për të marrë shpërblimin, ministria përgatit udhëzimet për katse. Shqiptarët, borxhe edhe për ushqimet. Kompanit e huaja 7 herë më shumë kredi. Withers merr Chelsea në Tiranës, arsyet pse rikthehem në Shqipëri. Ambasadorët, nishani firmos për Berishën, Mal Berisha për Shqip, më 31 tetor përmbyll zyrtarisht misionin tim diplomatik. Pas 2 vitesh rezistencë të rriqet presidenti liron nga detyra krye diplomatin shqiptar në Britani. Fleckenstein nis bisedimet ku kanë gati për nismat e reja. Mandati Mark Frokut PD ndryshon mendje, jo në kushtetuese.
Sirianët e dera Shqipria gati trikampe, nga Guinea në Rinas për azil në Gjermani. Debjazi fton Manajin e janë në ndeshjet miqësore të nëntorit, 21 artist sjellin migjenin në tablon. Gazeta Mapo, tenderi për makinat 29 Jaguar për krerët e shtetit qeveria kurse 100.000 euro. Edi Rama, Metas më ka kërkuar të ndryshoj ministrat për mua për gjimin nishanit s'është i vërtet. Letra e KLSH-s Metës, krijoni komision të posaçëm për CEZ, jam gati të raportoj. Basha në PPE mora mbështetje për aksionet e opozitës, në vend të kullës së përbashkët po ndërtojmë baraka individuale. Skuadra ruse, policia e botës, doktrina e vërtetë e Obamës. Gazeta Sot, prokuroria gati fletëthirjen për tre ministrat e aferës me CEZ kërkohet dokumentacion shtesë nga KLSH, organi akuzës në kërkim të përgjegjësve për humbjen e 500 milion eurove. Tre ministrat firmosën marrëveshjen me CEZ pa asnjë dokument financiar. KLSH kërkon parlamentit komision special për pazarin me CEZ, vjedhja më e madhe se 479 milion euro, gati ballafaqimi dokumentave. Tellohet skandali, ministria greke e mbrojtjes i telefonoi shefit të kabinetit të Bushatit, ja çfarë shkruajnë mediat greke. Bushati mbron shefin e kabinetit të shpunojnë si më i devotshëm. Nëse i braktis qeverinë dhe PS në parlament rikthehet në fund të seancës, PD rrëzon listanin për Mark Frokun. Debjazi detyron Dukën të ulet në tavolinë rrit kërkesën financiare për inovim. Bie KLD detantar sabotoi mbledhjen e Bujar Nishanit, presidenti dhe gjin gjoni akuza Zaganjorit. Edi Rama Sali Berishën do ta çojë në prokurori, po të përgatisim një dosje të madhe me Ilir Metën kanë patur debate. PS e Vlorës, Fieri dhe Gjirokastrës kundër kokdhimës për shtyrjen e kongresit mbështesin Luçin. Ilir Meta s'ka reformë në drejtësi pa miratuar draftin e dekriminalizimit. Ky proces duhet përfundojë sa më shpejt. Marrëveshja për skanimin e kontenierëve rrëzon buxhetin e shtetit. Qeveria jep 4 milionë euro në vit Rapiskanit. Kohajon, kryeministri Jozi dhe Luli i Vogël, kryetari i kuvendit Ilir Meta të përfundoi procesi i dekriminalizimit. Si ishte mbrëm Rama tek Fevziu, përse nuk hetohet për gjimi presidentit? Numri i azil kërkuesve shqiptar është ulur. Kedi Mehmetaj duhet një ligj që hap dyert të institucioneve për vullnetarët. Bujar Leska i deputetëve raporti për CEZ nuk është politik. Rregullori e NATO-s për ruajtjen e sekreteve ushtarake. Panorama Sport, 5 gola, Skënderbeu shkërmoqet në Portugali, Salimi të kuq pas 23 minutash, Josa në ndëshkoi, nuk i falet. Disfata më e thellë në Europë për Korçarët, Sportingu argëtohet edhe me gjysmë ekipi. Gjani, shkëmbi të hesht, nuk jam si ustallarët që çuditin Europën. FSHF-istët dhe stadi i ri i gazetarisë. Debjazi bën paqe me Manajin, por i përgjigjet FSHF-s, kam trajnuar Baxhon. Liga e Europës, Berisha pret penalti, humbin Gashit dhe Xhaka. Skandali, arbitri më kërkuan të ndihmoj Realin kundër Barcelonës. Ryshfeti, kreu i Federatës Gjermane shet Beckenbauerin. Juventus Del Piero kundër Allegri i jep shans Dybalës. Ballis Morina, Shqipërinë ndihmova me 3 pikë.